Azem, folja me Sokolin, heq mirë s'kesh bo. Po jenë trio bat, ju vlon gjaku e nuk durojnë. Edhe një po du me ta thonë, se qajo që i ke zënunit, s'ka mu bo nusën që të shpi. O bat, qështu kom pas thonë edhe unë për honën, po... Po veç, fjales tem nuk i bimas. Miqë? Bob? Ka kish mend? Ja dhash një rene për katon qdo. E, qka kish anej? Mora vesh që Gjema ish këthy. E kom dit që këthejet. E qka pëthojnë? Ata ka snes se tina kishin dol e i kalëzëshin se cilit. Thu se po kalëzëjnë për një krytar shteti. Hajde tash a thu, qka do me pjellët? Qyshe mora vesh one, ta ju thëjshin njerëzve ku shmonet nesër në dollë të qajturja. Baja ki Gjema për deke me kalëzu diqka. Pa peshe më rëbat. Qërni kënej, na beresht nuk bon mu do kënej. E Gjema në qyshet pëllavra ka tunit qysh don. Bofshit haj që një orë këtësët. Edhe pse drejt me thonë, kom prit me kone dhe do tjerë këtu, po nejse. Bile, bile ata beresht. Kishin bo mirë me pas kone këtu. Po hajtë se e morin vesh, qka ka bo vakisët këtu. Ramadan, shka bjere. Ma nuk ka dore. Një mamë Ramadan pak. Lera qëto. Ja, Ramadan. Që është dobre burë. E pra, vlozen, kjo është flamuri unë shqiptarë. Që me ka shumë vujtje e mund dhe kem fitu. Edhe diqka. Gjema. Nuk është veç fjale zhurëm, po krynë punë. Edhe dine që Gjema në gjithë mua në ka posë bajokun edhe ka me posë. E gëzufë shumë pra bura. Këshyre Gjema, burë maj furt e burë maj mirë nuk ka. Aferim i kuftë. Aferim i kuftë. Aferim i kuftë. Aferim i kuftë. Aferim i Gjema burë. Thank you.
A peshemore veç, kush kishtë thonë që flamuri jun mas pari ka me valu për mi kullum të qajturës tun? O vallahi, asun kur se kësha besu. A, halal i kohë gjimës. Halal pra, se ka gjatë do fjallë jam fulën e për katën për ta. Po që? Besa dhe për neve kam fulë. Jo jam bo moshe gjimës, jo hishumetit, po s'po di vla njeri kujtë mi besuse. Kujna? Gjimës po kuj? Kush është i zëti, jep ja vla hokun. Puna flet vetë, o beqë. Bash që ashtu është, tu, piselun. Po, nga danë. Hajde him rana, se që shqem të këshyrë flamurin. Hu, drëmë i romë syshë. Hen të mrana, beqë, hen. Hen se shtash vijë adhanë. Po, hi unë pëjqe zhigymat, pra. Ane, u po. Që ta shpedi që në me kësha pas drejt që këm punu këtë gjima. Bëllin më nuk të atjert. E kë, me një shku me tjenë shejer, shkaj edhe kryti pun. Që besa ta shemas jëm në gjendje, këtë gjanë ngusht me shti këta kry për to. Danë! E qita qajnë, hajde pim qaj, edhe fesuj flamurin. Nuk o kjo pun e vogël, o da në. Erda beq. Hajde. E pasha sot. Bob? Hajde qika e majta. Dhe ishtë ta me dvit, a mu i me shku të besa? Vesh të besa? Po, unë s'kam ku me shku tjetër kon. Edhe, po kam qef me dojt pak në përkatën. Bile, me kryt nalt, edhe krenare për atë punën e mirë që ke bo. Qika jam. U bo mirë që dhe ti ma në fund e kuptuve që Gjima ka punu vesh për të mirë në këti povli. Që është është, Bob? Vesh më sarra dhe diqka. A petë ka prej atyne që kanë me të full kesh për mu? Aj, Bob. Për ty, full ka gjysh kusht da koj nate. Për që unë anë? Kadal, kadal dhe. Se do shta me të vetë. Edhe për punë të rejës të skenerit. A ti me m'kallë zotit diqka më shumë. Fala, Bob. Nashta, ma mirë është vetë skeneri me t'kallë zotit. One, mëj me gabu diqka, mëj me harru diqka. Po mënoj që skeneri ko faj. Qysh? Që kjo punë nuk pëm vjen mirë hiq, mi alon fojnë vlautën. Bob, thash për këtë punë, ma mirë t'kallë zanë edhe skeneri vetë. A i musë më kalëzaj shumë. Po, diçka s'kam qore pa t'kalëzu. Falë. Sa nuk je konti këto, këtë gjani si skeneri me qukry. Me musë si ka pa da ju silke, besa dhe me tjertë. E pasha zote, halkon nuk t'leon t'i unë gjinë gurtë. Ama, perisht që e kanë rej, e që si më konon në këtu bëllë keç kanë bo. Edhe jam të pritë që pëmashojnë ajë njeri ata. Se që s'mashojnë dikon, unë e di edhe në ryshe që shmja bo. Bob, unë nuk menoj që Beresh nuk i din zakonet. I din zakonet po. Ka njerë kur nuk ju bjen mirë. Bo unë kështë spidim. Hajtash, të fola po një zenunet. Thank you.
Pare më tha, Fatimia, që ky bonar e ka paku ujtë këtë gjafart. Ja, mar, ja, ja, mirë, mirë ashtë, mirë ashtë. Ha, bat, a kish pru ujhis? Po, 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 ka pru, po, Fatimes ju kish pa bo marakia, ka paku ujt, pa u lodha shkreta, s'ka faj. Po, po. Bat, qysh e bo në notën? Valla, bra, zem, s'po mu i rahatona, heq, se fort është kam brenë që kjo reha e djalit gjemës. Besa dhe mu, bat. Keq u bo, aq ma keq që nuk qiloj gjema kësajt. Bat, na du t'mi aqu dikon gjemës. Tash ma si u këthy aj për ati. Po, a zënë gjësqysh në duhet. Jena në kabahat, po jam kahmenoj kanë me qu. Zënunin zban me qu, se për qik tina kanë bo fjallë. Panë zënunin. Qërë qësh po silën punët, pa ca pëshe. Sa gatë në shkoj deri sa u bënë mis me zënunin. Gjema në pajtoj, e që tash apet qika zënunit modhë shërri. Jo, besa më razën. Mor s'ka më mërmenja se ajo shkreta s'ka faj hiq, po këta dy magart kanë faj. Qysh u konë puna aty e basë nuk e ti kërkush. Po unë përmenoj, është mirë me që mikun tem ukën të gjema. Edhe me i thonë që kjo punë kret u bo pa izën tonë. Besa fort mirë ka ke kujtu. Uka është fort burri mirë edhe i shkon fjale. Hajde shpend, hajde. Hajde se vallohi gati e ki mu bo si kur beqa. Vesh mezjave dhe u dhe t'katunit përrin. Pa i njeri gjallë, bo. E, pa dalë pak jashtë të borë nuk po bojt. Besa, po më do të dhe me morë vesh qa po bëva ki kënej. Po veç bashk qa dit që u dasht me konë që aty ti nuk je konë. Me gjitha herë, për atë dit të kërkaj folje. Po, nuk më ka morë menja që vjen puna dhe isha të. Bile, së kulli ka njëherë asë nuk ngënë. Nuk dënë kërkan me posë nga. Vegjë vetë ko qef me nejtë. Po i duhet me i nejtë gati mëre. Ti a peshe që sahër po delë ka i shërë po në bjellë shpi. Po veç, për flamurën demonstrata, mi e ka i hebdurën. Shpend, mos mi përzi i fjallët. Rri gati amonit kuftë, sa të munësh. Po mi gjatë aherë. Edhe unë i këmë thonë që mo mës me dali jashtë të borë pa mu. Miri pas ke thonë. Ani, s'ka po në kalëzën, a mujtë me morë vërë gjonë, s'ka po fullet në përkatonë. Valla, nuk kam qore pa ju kalëzu. Nja 2-3 vetë am thanë, qysh bre tha jo beresht, e rreth djollin e gjemës, veç pëse s'ka i kësajte. Qepat, gjithë që tu më ka shku menja që njerëzit kanë me fullë qështu. Heu mërë sokol, mërë sokol. Edhe tjetra, Gjema e kishit flamurin kush e ze para qajtores. Kush mërë? Gjema vetë. Thonë bëja ge ka pru pej shehre që atje ku u konë. Edhe ju kishtë thonë njerëzve, tash munu me përdur liresh se unë ju garantaj. Se unë jam aj që ku më pru edhe unë jam bajraktore apet. A përshem mërë bacë. Gjithmonë që shtu i shkon, dikush bën munim e derë njërës, e tjetër kush meri lavdatat edhe meritat. Paj mirë që e ka qitë, se për flamur kem derë gjakë njërës. Po, hej, njëm ka i droj më razem, se dardha ka bishtë mrapa. Po shkajtë së kullion. Hajtë shpend, hajtë. Beshe më rëpat. E, bra, bra. Qika jam, po të miri ke bok të akuleq. Mujnon, pri ti jam zune. Po veç ja pas ke marrë dore në këgjë mirë. Po, non, po du me full diqka me ty. Fol brehon, që sa ku jam ka në shkru mune me bollaf me ty.
E di, ujnon, e di. Po... Së po di, Besa, a ka funja e sërë me ty ma herët? Nuk e di për çka. Që o të e dosh një djallë. E ka pas laf një herë për atë djallin e Tahirit, po në i fulla shumë, edhe më nuk e ka qelat më abet. Jela mujnon, së kurje Besa e do një tjetrin. Qyqe aja, a nuk o mosh men të të po ty qa ke hjeka? Ujnon, dashnia nuk të vetë. A ne, qka po thume bo? Se valaj nuk gudzon kosh mja për mezen unit. Ja, vala, dikush dohet non. Vala, pëllot mësit ju nartë e shmija me lyp. Bili pun që dit që ish halak kon nuk e lazen uni. Nashta ka ru për neve. Nashta po biju ne po bona mësit. A jetë ranua. Qysh ti mësit? Oj non, nuk është mërenësi kush bohet. Mërenësi është më kry puna mirë. Hajde, bok. Hajde, se. Ev duhet lëngë. Zëtë e betë kokën po, për jam pak më vërë. Hona i ka pru këta kuleqë. Evo, po ku jë kombre malsorët e mija. Zënën, qka u po, kur më në qepë nuk kam po. Edo e nga për gru, edo ti honë. Krejt, bota, muqu, me full kesh për gjimën, kush si ma mush menën s'ka, edhe zbesoj hiqa. Hajde, Bob, qëfar pune paska bo Gjema tash? Qëta paska këzu ka qëfar këtë zemër? Së dhe posh, Gjema e kështit flamurin ku që zi, para qajturës o veç ma dëshë me po. Gjema veta? Po që bisa, Gjema vet. A, sa ta shatë, vjerën tanë, a zemberishën që parej gjëks, ku shëmon. Po, e qka, Bob? Jo, kur gjom. Veç me i kazu, këqyre shka bojnë burat e furë. E jo vish lafe, si kur ju berisht. Besa mërë, Bob, unë e fort mire di që a kem bo ata njerës për kitë ven e për atë flamur. Bol një tashtë, mos u shtyni për halkë. Nuk është halkë Gjema, po është shë që jemi. As baba zem nuk është halkë. Që? Po, non, se prej se jam shku në atë ven, kur ata njerës një fjallë të keqë nuk e ndipë me ma thonë. As më mranu, bile. Besa, unë kemë su dhe qysh është me dosh tukën e venin ku kam le. Ma shumë se vetën temë, o Bob. Pëj ty ta kone me full që ashtu, se që aty erë nën. E une, i në gjopak më ndryshë. Aj, edhe te i dhënove qiken. Pëj, no i dhënove, që ma qitë ma qaj, shërë. Zotni, a mujte me pëshu heqë? Valohi për Ramadan, kom flajt e më knosh. Ba të hova s'kan thonë, si në shpetone, e si në vend tonin, ku gjonë ma mija. Dhe zë më një dohon që të se këm përpisha i rida. Jef të rrit njëra, Zotni, për shkore kë kam të kështu? A, të buta ishe, po, a të vajzit. A të të mjanu këto? Ja, ja, s'ko nevoj vishtin, guj qëftajt. Ola vëzët një, bëdhë lakmi të këmë ka një herë. E këshë ti dy anë dhe ti. O, Ramadan dy aja është e modhe. A mon ko që dëllane e më konë valohi. Po me të vetë diqka. Se të ka qëjturja, po fullet në fjollë për mua, po një nëjsena. Po të ljubdujnë të tonë valohin. Edhe për e menë sot një halal të gutë. Njeri veç nuk duhet më gutë. Se ta në senet vinë venë veç ka dërka dole. Puh, për njeri me mujtë me bosogër, puh, amo... Zot një, e kam bre një lutje për dy. Folë Ramadan. A pe këthem besin qaj të ure? E Maradan, Maradan. Sa ma shumë po dija, qa që ma shumë përshë se
shpirtin e mirë e ki. Po pse bretan? Po valoj nuk pja dira në qajtëve rësullo, vëzët ni. E as besa orave. E po tut na që jenë të shku dëm të dyjat. Valoj edhe që shtu si ti nuk kom po. Me hik njëri vetën pej se fos, veç ty po të shë. O, zërni që shje? Danë, o ljove? Ja, beq. Që shiki ora to, beq? Paj, nuk po di që me thonë, bre zërni. Edhe ora t'jem bosi onë. Qashtu të qysh pja bali zvetin, qashtu edhe atu. Hajde, hajde, unë gjyshtu. O, beq. Mos ke pos në sen me polaf me musëm, ka kalzu thmija që... Kështë e pas lypë? Fu, valoj, zëtni. Kun pos me furit i shka me ty. Zëtni, për dalë që atë të këshiri flamurës e valoj s'po më njën atë e po. Ani, ani. Zëtni, atë ditë kërë më kanë shumë Miloni, pi burgit. Unë thë i rinzyre, edhe... Slushaj veqa, për ti nuk po këqirë kërkush, as gjema, as kërkush. Po, a... Valohi, nuk më ka morë menja, që më legje jema me dy kontleq. Ali unë po beson që ti nuk po kifaj. Falemrejrë zë për Mila, falemrejrë. Ele po don me lon ti me shku te shpia, ali ti po ma kryn mu një pun. Shea, shea, Miloni. A mo bon e mirë që m'kallzove. Ta shpo e sho që halumej me pos besim të ti. E për atë far pune, për pun tonë, dy her jem kote Miloni. Edhe jo mor vesh me to për me shu. A pua? Pu mëre. Hani Miloni. Amo, ti më zbo kur që pa istem. Së krejt fojëm jetë mu. Jo, brezërni, gajëm i s'ki. Nuk ba që kuj beqa kur që pa istem. Ah, brezim, bre. Zotë, bre, shlëruft. Fartë, bre, ma ke hek një kasavet madhe. O, pasha, zotën. Gjumbit, si gjumë, nuk më shambe. E, pasha, zotë, veshin goti, gjimën. Edhe më s'ki gojlje. Falat kanë bo baba dhe migja. Faleminderes. Që një copë herë të i të këshyrë jam. Jem ka kujtuena. Që sa të kanë dhaunër, e nuk të kumë pa veç ku e ka i vogën. E po, u ka një kohë kur nuk e dashmën po. Jo, për po, u shtelën punë që ashtë. Njëri punëve ja bënë që është dënë vetë. I pështjel ose i qëpështjel? Allahi me thonë drejten, u gëzove që t'pova. Jem konën edhe një dit tjetër këto, po nuk ishe pas konë. Pa i këqyre për dhonër. Dhonëri të mesht nuk vi më shku shpesh. Se dikur i derë vlera. Kretë varet qëfar miku ka, o zënën. Bobës tem, kur nuk i ka hu vleftat e da ja ukë. Hon! Oj, hon! Po, shpend, që kam dashte? Bo në gati se dojna me jetë. Qe?
si babaj vet. Me një herë i këcel kanavale. Po shpend, nëna është të bë bukën gatje. Hon, vakti është nejës. Mos të prej sëmë të erën se këgja një copu dhe kina. Hani, ani shpend, që shtu shti. Ani si ka e mani, në go burin, se nuk bjen ke skur. Po, vëlla, bab. Se as shpende, kur s'ka ditë ma i dhnukit zemër. Shpoje sa ti kebre? Mirë Milan, mirë fort. Jo valla, nuk po je mirë. Ala pa manë që ata i limin me mu. Jo, më ka kalu e thash. Ja, ja. Ju Albanci nuk po jeni njej si kur na Serbiani. Ju po mani i limin gatë. A na po haroj me njerë. Jo la Milan, as ju nuk harani. Ju njofën e fort mirë. Me ju po jetoj. Shqyr që na dajte na ditë. Se u kon puna t'u bon shumë keq. Ajde besatike, u kryt ashtë jajo. Ajde, po pijeme o kani rakija si dy dobra kolega. Ajde, živjeli. Ćao bo, me qajo dosti njotja, qajo gjema. Ko gjamati nuk e kum po, me sa dion nuk është kësade. O këthi gjema, o këthi. Kur më nuk o ka këthy, unë sen s'po disha. Nuk po din ti sa dike, po din që jo Milan. Po ku pëj merë vesh ti të naktua, Milan? Qik kjo po kalzon krejt? Sa dike? Milan po është dërgjava. Pam tjo. Po dash ka me shku mi poe? Bashk po shkon kismet. Hajde, živeli për gjema. Pjo lidhëm bre këtu punkti gjalli kështë. Aj tybe nuk është e keqë e kërkuj. Po i gbalin e ka të keqë. Ishala zotë eru. Se ka një herë fart po mërzit na. Sa dhash lume shiqëri pështoj ati plumi. Që, kërsiti qëra ka. Kiton tjetër, Tahiri kur nuk pranon me nëzon qikën e zenunit për së kulli. Derat par qike. E mu krejt koha po më shkon të munu, mja thuj menën të qysh. Valla me sy qelë ka me dek për atë qikë. Po më duket edhe në sikuroj që ka me shku me zhek me martu djallin. Hon erë pe gjinje. Hon! Oj, Hon! Shpend, u shkete ta Fatimi, qërë që ka? Hajtë, Hon, së për imëna. Dod? Në erdhe. Qe ka dalë?
Și e tot. Ce atât să fie? Mir. Când ai se întrei tot? Ala, crei ce-ar mir veșon. Dici ca ea mărzăci. Se vreo tot aia, ce-a chi? Nei, să se-mi calean. Po, e po vebisen. Pui tot, e poș. Të falej u ka bo. E bisa e nonës. Valaune nuk e dija ka mimir me prita qik mu bonuse këto. Oj dod, që janë të fjallë që bithu? Kur gjë qika janë, kur gjë? Oj dod e, mu së bëm për maraka shon. Nuk është mirë mu bo marak shto. O, e din dod e din, po nuk po muj mu duru. Edhe kur për shok i djallë të mërzit kështo. Valaj nuk e li beq mi thone dhe këti mi a bo si kur shpendi. Me grabit. Vala mu i dod, o njërë dha vetë, so për shpendin. Shko mu i mrena, shko se t'lash e pëtot. E i ju në lofet e gota i kam. Ha shko mrena. Nga më dod. Unë po shkoj mrena në pikry do punë. E duk në më bënë, e bojnë Allah më gëtë. Ani, vala, ani, mire ki. Jo, qësh kesh mërze që më mështini me kish. Për që ta fort e du se malësure është. Nis, që a ki bre që nuk pëm fol? E që ka me thonë në nëj dritë? A e dhenë që u këthy baba, shumë jam gëzu. Kësh pas marë mali shumë për ta. Edhe... E di ju i dritë. Krejt e di. E di edhe që e ka qitë flamurin. Bani që a ki ju i besë. Kur gjë një? Po, na përshit flamurin a dojnë demonstrata. Drit, baba ne i ka thonë krejt qëto sene që po i ka lëzën ti. Unë më falë, Vis. Menova që edhe ti gëzohesh me këtë punën e mirë që e ka bë baba janë. Për nëjse. Me më falë, bre mutra janë, se nuk e pata për të keqë. Nëjse, nuk është veç kjo punë që dikështë ta me folë një ty. Ka dhe diqka që pëmdo këtë të spedishe që ka bova ki. Qka ko ka e punë që pëdu fka me ditëne? Ske njerë dhe Sokolle ishim pas atet në detnora. Ani? Ani, kishim pas bo fjallë me zvete. Qysh? Veç fjalla diqka ma shumë? Edhe ishin rejvala. Por qka mre? Una nuk e di, skeneri nuk më tha kur gjon. Më t'kallzu drejt, menja po më shkon në ka. Nuk di ku po t'shko menja ty veç bol t'keq ko ka po. Keq bol, vala. Edhe baba ujt nuk shumë. Bile, është të brit mi a që u beresht një njëri. Për çka? Oj, bes. Po unë kanuni e zakune. Po, po qonë une. Rëbre dritë o pak, rësë dhe hona shkoj, me ta ve. Bis, unë e përshkoj, e në kovë se marrë vesh diqka, vija petë dhe t'kallëcaj. Në anë i pra, arë rjef shalla. E që është të mërëuk, që ti gjemës i ka shku ymri të monu më punu për këtë popull. Ko dhe prej atyne që nuk ma din, po nejse, së më interesën fërta e punë.
Me rëndësi që e kem fitu për ato që ka kem luftu. Me po më rehu ka të para qajtores, po mirë po duke flamuri. Me të kalzu drejt adin. Ko gjatë kom prit edhe ty aty, po e di që e konin zonën, e di s'ke mujtë më vërdhë. Po uk, flamurin. Unë e ku mujtë me pru edhe veç të kula jam e me qitë. Po flamuri është i tonëve, nuk është veç i gjemës. Ty halal të kohët për atë punë që e ke bo. Por një mësë harra. Tonë kemi hisë e kapak. Tonë ja kemi një mujtë, qështë kemi mujtë për me orë që ke ditë të sodit. Po, që është tonë është ama. Ku krasuhet kaqikujet me kaqik, damin për burë për lejat farmunej. Me rëndësi është që puna ka një smecë për smori. E onë e sot do gjem jam me punë të ti. Veç fol, që ki nevoj me të një mu majsan, veç unë kalëzat. Nuk om kur for nevoj e falë mirës të gjem. Po jesëm gjallë si gjithë. E kësire eni, më kanë që bereshtë të ti. Bereshtë? Po i valohi bodh mirë pas kam bo. Po a kishin që ka me thonë bereshtë? Se lom t'ka bo Tahiri. Më tha, thuj gjemës, unë kur gja nuk më ditë këtë punë. Djali jonë e ka bo këtë punë, pa izën e pa dijen tonë. O uk, vetë goja Tahirit ka thonë që në shpitina nuk bohët kur gjo pa ditaj. Punët jenë vetri është të gjemë, nuk jo pret menja. Nejse që ashtu po du me besu, po... Mu mu ka rej moshkëve, edhe nuk jem kon këtu. Se me pas konën e këtu, në ryshe ishin silsenet. O gjemë, me bo kec mune shumë letë. Po puna është me mshilki të sopë, e mës me shku puna ma gatë. Tahiri më ka thonë, thuj gjemës, jam gjendje me të përgji qështë thush ti. E në kurt nevoja edhe me pare. Me pare bereshta? He, shma që i te gozin, bre, uk. Ahi, me t'kallzu drejt. Kur jem kona t'katunin tjetër. E kom pos ma kalaj. Oren e mullinit. Për nejse, kështu uk. Bëni selom Tahirit. Thujt ka bo selom Gjema. Po kom qef. Mozat e dikun me ty, ndash një tone, ndash një teme, ndash dikun ku t'ko qefaj, e me bo lafsi burrat në katër sy. U bo gjemë, unë kësmet, këmi a thonë bereshve fjallët e tua një ka një qëshmi ke thonë, e kësmet, qëzë gjevop, e izë se përshkaj. Izë pashuk. Valla bre gru nuk është. Punë më largu pe këti gjemës. Qush në silën sanë, qush pështilën, a pet të gjemës e të gjemë. Pse bre tash që kohë bua? Po qush pse bre gru, a ke harrua? Djali ju të ka rrit djalin e gjemës. Mas pori nuk është vesh djali jem, po është edhe jyti. Edhe nuk u më harru, po s'po mundet njëri gjithë me majtë menë, gjithë të e rrit. Kam edhe dirë të tjera anë. Pa i duhet me majtë menë bre gru. Sot u dosh me ja qu njeri, ja qu miku në këti azemit, uken. A gjithë qysh duhet me ja qu një njeri, a? Mala bre gru, hitë që je ka unë mërvesh. Po, kur që nuk po bëjë të njeri? Vesh po kam qeh me di që shpo shkojnë këto punë, ka njëherë për i haraj edhe që të punë të zakunit. Po dhe i kur dënë me imsu bre gru, po u plakun bashkishe. E, po vëlla u plakun, po më kujtuhet kër i në konë të ri, sa tje shumë i në konë. A i, gru, u qova, ta në senët dalash je ka i merë. Pa i ty be, u më në uvanë pak mja hek, po këtë që.
Laza. O, hajde uk, Miku. Si, jako je. Pa jes juš i ja. O, pa namijem kad dozvote. Jus jeni. Pa namijem, Jelena. U pomirćet za teta. Te juke što je orde. Pa, hajde se da on te špijajem tu šku. Hajde škuj. Ma si veću za tetom, pa treko ja to lofe će ku posmiju kalcu. Kešte djema. E s'ka tha djem zët nija. Hiç mirë si kish orë që ju ka redi oli. Po kërkujna nuk i vjen mirë ku i rejet moshtli shpi, so mik. Lipi mu taku me juve dikon, ose veç me Tahirin. Veç me bacin, ha? Po, the se i kam do lafe sëmi sëmi ta. Haj likoft mëre, i kalzoj bacit. Allah hile mik me dvedi s'ka. A u livdu gjema his për flamurin. Allah hile, po bërbal. Ma ka mor me anja valoj. Nese, tu rrit nera shumë që e ke kry kita manetunin. Unë e bëj lah me bacin edhe i qojim fjall gjemës kësmet. Me njerë kosh, e të falja tonëve e qëto dy cigare të hirit për selon. A, tu rrit nera dhe ty edhe dije që bacit ka me ardhë fërt mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë të fala. Faleminderit, të fala dhe të jetë gjithë. Veç, Allah veç bereqet një. A përshe, veç ja keni zme punu, ko ka mush, qajtër janë plët mishteri. Po e lejnë jam adam për këtë punë. Pasha një zët i lejmë jam. Valojnë mire ki. Unë e kam po vetën që nuk jemë në i gjygyma, o vlo. Për tuk, po. Ku edhe në rafsh me kozën të bëj, e ty ben lëdhë në bile. Po valoj, danë. Po më do, këtë si më janë njësë punës pe i filin. Qa që jam të orë me që. Veçru jo, se pe bje veti më sy, shua beq. E, mare danë. Ma ka kry zët një janë i farë punë. E ma ka hek një kasavet matë që e këm pasë. O pasha një zëtë, qa që kam vëllnet, e qa që kam takot, se mi janë gjitë, kaftë ure në bërë të qesë. E, ta shë mas beq rigoti qaj të ures. Për edhe gujes rigoti, që më mës fletë gjithë shka. Miriki, që bejë sa miriki. Pa e dhe gjithë kam thodan, guja ka parë, shpina ratë, po... Të më tjeta. Këshërë dan, ngoj. Ngoj që jam të full mështërija. Unë e hitë që s'ku posë morë këtë qëtëve. U prej që e citi dzema flamuren, unë e pas në posë gabim. A morë për mu që ditë, se dhe për dzemen u full që është... Kështënive në shkë jita, ty punu, e të mirë me fjallë të halkit. E shala në ndryshan gjo? Shala në ndryshan. Ngoj, mëre. Basi Azam, a je mirë? Mirë, brebat, që shjeti? Mirë, po mdoket nuk po mnje. Jam drita, qika e gjemës. Jo, bret, nje, boci, fort mirë nje. A më zove që tuk thuj baba? Besa po, nuk jena mësu baba me ka në kaq gatë ljarë këshpis. Edhe... Punë t'ja njësën me dollë për rani me njëherë. A përshem më rëbatë, për një njëri, shpija shkon për pjetë. Po dhe për një njëri, shpija e mërë të përzën. Qashtu është, tani edhe kjo puna me skenerin. E di, më rëbatë, e di. Po kryet edhe ajo punë, bëhet mirë kësmet. Po, batë ja zemë, Dhe ishtë ta me dvetë edhe diçka? Pa i falë bërbacë, po jemi këtu nullë edhe këgjaftëf që besa zutit. Unë po menej që ma mirë është ma arti me mu, shkujmë të naty, edhe e shehane në kishoqe, edhe bojmë lafë shlirë. Jo, nuk më i më vënu shumë, po dhe ishtë ta me dvetë që shu bo, që baba jam i pari e pruni dhe e vënoj flamurin para qajtorës atër. Ti që i ka gjemës, sa të njohën e ty e shumë e mesme. Edhe i merë vesh senet vetë. Se baba e te ka pru flamurin aty, nuk ka bo keqë.
po tjerat ka më marr vesh kësmet se qyshin kanë ato punë. A pjatë kama prej aty nëse kanë me të folë kesh për mu. O shpirt se mu, dhe bihere fol me mu, dhe do jeme të dhe... Hajde zënon se mati nuk kum qiqaj. Bili vallohi mati, bich. Tash, ti tash këtua edhe me muzik, bile. Bic, bic. Po pse o Zenon? As jam të të pëlqyja? Jo, bre, po ta mën Ramadani jam ur Zenon, të nimi qitë këtë qoj, jatë për marak. Tash a i s'ka ka për nejë. Hajt, bre, Zenon, ze. Nuk i kum harru mi qi qojat, jo? E hajt, qëfar qoj e pi ju në, pro? Qëfar e ki qire? Loj. Dresi edhe ti përbis. Veshin, jo s'mujta me morë veshkur. Pse t'murë i që me ti? Allah, i lezenon qysh je? Qërë qysh ta drejnë, këplagi. Allah, ndash me dit, kur ma mirë punt, nuk i kum pas. Po, vesh me po zenonin në përkaton, setrin krefe. Plisin, ndritësynin. Mi vejtëm. Lullën, doja dojsh për t'ja moj hapë. Pse o Zenon, ha ke bo farë trimnija? Jo, jo, une jo po, gjima. Që gjima? Pare anë e ty jam të dvetë? Pane de, shëke kom. Jo, vallohi, mire ki. Mire ki se nuk ome ta. Ngo mirë, Zenon, që po të që këj beqa. Pashani zëtë, më më thonë gjima, burë, ashtë e zezë. E zezë është, në vend i besejë. Ushtin e me kish. Po në këto më di mati, po pun vje mirë si pas ke morë vesh edhe te, o bis. Hajt, hajt u gjuta që së Vëzë njaze. Ja të rrit nera batë. Po munon na me lonë, s'pe dhe i zihiq. Po a? Po. Hësha zëtë bëllë mirë, pa ja bëjshë. Pa i na myti marë këj farë vironë. Pa ka kia, pe kënat, pa kusha. Kesh dhe i dugoj, e ta një ka u ktheva i rosh ka tunit që sajtë. Hësha zëtë më ke bëllë si kuna së koli. Sa herdash, pa i thujo arrat me dika nuk e le. Ja la kësireni e pështu va batë. Nuk bo na fjollë me kërkon, po. Ka u ktheva u dhës u zateta në mikun tem, nukën. Ani? Se se morëm rana. Valohi e luta bëllë, po tha nuk om nga. Bile të boni selam, edhe t'i qoj një dy cigare të anë. A, ne era jurrit. Asha zëten, burë si u ka nuk ka. Po që misa. E, qka tha? A i shkon të gjema? Po i shkon. Ani? Gjema kishë lypë mu taku me neve. Ose, vesh me ty, dikun. Po s'kena qkaze, mjena në kabahat, ku të thotaj, në duhet mu taku. Anja kishë caktu far venja, far oda. Po Gjema kishë thonë ku të dojnë ata. Po diska, unë e pëmenoj, mas mirë ti mu taku në të uka. A edhe ashtë të ndërmjetësus është. Besa më razem, ashtë kam shkoj far menje, se Gjema e koj farë plani fort ma të malë, se sa mu morë vesh, për që ju ka rejt djali. Qysh do kuftë, bacë? Neve na takon mi ju përgjet gjemës si mazakonit. Po, azem. Na jena në faj. Qysh të taj duhet mi e bon. Edhe një, fisi jun nuk e ka po zanat kur, me gju gurin e me mshef dorën. A ne pa i qaj fjallë pra ukës? Kalzaj. Rita, erdha? Erdha, bab. Ani fort mirë. Shkohen që aty e po një laske nërët se po mërzitet. E përse i kalion ati, po t'ja po dela? Po dalë se e kam një farë punë që është të diqka. Edhe t'isha ti paske ndru?
Ko ke kthy në ato vjetra në pet? He, maj qika jam. Kanë thonë, qysht është veni, botët ku veni. Ani, bab, veç, Allah i le, mësu vënës i atëherë. Ja, ja, mësë ki gojle, bu vënu në jo. Ani. Hajtë në menati, hajtë. Hajtë. U dha morë. Hajtë. Besa që kjo, atje nuk duhet mu po. Të koda të roka pak. Bes, kena bo laf me hanën për ty. A nuk mëjt me fu në sy me e veç më shefta? Mas të jashtë të bre qka jem. Qka keni full, pra? Hana më kalëzoj që t'i pedon halo atë jollin e Tahirit. Po në t'u më kalëzoj më i nëmë për këtë farë pune. E di, po thësha në ashta nuk e ke pas bashkë për një me. Se, ma nuk e ke bo laf asë njëherë. Unë veç po t'tam që është mirë mi kalëzoj babës, se... Se qka? Mos t'i pesë ora metë me bo najsen që nuk duhet. Se pasha zotin t'a këput kryrë babajet. Qështu atëherë për hanën? Nuk i ke thonë sen babës, dhe i kur hana vendosi veç ka me bo. E di moj bi, po këto zakone tona, sa jënë të mira, kanë herë janë edhe të këqia. Fjale e grus ka pak pesh. Qysh nuk po dini më rekur gjatë jetër, vetë zakonet, zakonet, pa tajtë se i kalëzajnë e vetë. Abis, fol, qka kim ka të zu, se të një ke zoni atje, në sakak. Jo, bab, jo, kur gjon. Ja, vëllohi, pa kur gjon, nuk i jepet zonit ashtu. Jo, bre, veq ju ka bu marak me shku në shejher me bledi qka. Në shejher? S'pas ka pun tjetër më të mesme, veq me dorë në shejher, për pjetet e pusht, ku ka li vet. Edhe me argju pore. Jo, bre, vet. Po me dritën e gjemës. A, me dritën e gjemës, po. Sa herë dush me qikën e gjemës dil, veç më ka të zënë. Kur dëni shkoni? Po, unë gjërë sa dekë, unë gjërë karikë. Jo, bre, se i kena pas dë lofe për kitë karikë me Milanin. Një ditë jena ka bohëm kërsh me tonë, veç në dajten. Po, a petu pajtu më diqysh me tonë. A, bre, sa dik i gotë shumë jebre burë dhe te. Po, 100 herë e kena posë lafse me Milani edhe me të mirë. E ka përcyti qësh. O, muci e nuk mujta mi dëru. Po, ti qësh ka ljuvane. E kështë qitë edhe flamurin para qajtore. A, po, valla, sa dik me po. Shyret, shyret. Po, veç këti shu që tënë të sene nuk përja kalëzën. Shumë sene po i marrë vesh për Milani. Ka njëherë mëre, borë më mirë është mësë me të kalëzu. Shukë i mirë, ta hikë belon për shpine. Nuk kom dyshu kur në qësnin të unë, o gjimë. Qështë është, na do të me kontë lidhën si halkat e zingjirit. O, hajde Milan. O, gjemo, gjemo, sedi, sedi. A, gjemo, qësh po e gjemo? Mirë Milan, po ti? Shumë mirë, pojem, shumë mirë. A, Gjemo, ti po e shumë buri fort, a? Po, thomë, Milana. Faliminere, faliminere. Hajde, qka ke dalë, qka ka reja? Kam një farë pune me mani muje dy. Na dyja? Vesh jo mani ma mani mu. Sadik, Milan, ngoni kënej.
Oj, birja zëmberishes. Po, Ramadan? Pa nalën një herë bre burë, ti ndrojmë një di lofe. Isha nalë, bre Dan, se ku menu që je këgja një farë burë. Veç... Po, i vogëllje ti bre djollë me modë bornin tem. Po, nejse. Po, apo më kalëzën, që ka pëtanë zohu dhe me djollë? Dan, qëfar fjollë që të mira më kam fullë për ty, Mijxha edhe baba, nuk po më besuhet që je bo ma rëktor se beqa. Valla bre, i birë jazimit, këtë fjollë tua nuk më mërzitin mu. Veç, dash me dit, këtë gjahije ju ka pas juve bereshve me orët e qajtërja e me po flamurin që shpo valen. Po, be Ramadan, veç flamurin du të me dasht e me pas në zemër. Nuk më mërmenja që e dëni ju ma shumë se one. Bile, për me takuj tu, bashk me ty jena kona ditë në demonstrata. Bashk për këtë flamur. Besa, në këpë se dënë me ditë, tjetër është ai flamuris që na e kena lypë. Po, hajtë kryu e na i punë që ta ka ngarku gjema se e cane. Ejo, Allah, i zërë me këta berish. Hypë se dëvrova, zhdypë se dëvrova. Veç. Valla bre kur peshat flamur, shpirtin bre kuma knoqë. Beqo, Ramadane, apo ka njeri mre në uqajzini të bre? Që mi lon? Lon? Hajde mërhin mre në që e mitë më bërë? Beqo, që po është kjo? A, kjo flamur, Milan. Znam bre flamur, kush ka thonë me qitë këtu? Gjima ka thonë, a e ka qitë këtu, edhe ka pru peshe i ri. A gde e nasha dëzhavna zastava? Ku është? Flamuri i Serbia, Velikog Jugoslavia. Valla, ajo ne nuk di kur gjo ma shumë. Po din ti, po din. Hajde Beqo, e keme njerë këtu. Milan, mosu gut, është mirë me full me gjime njerë. Kush po veç ajo gjema bre, sabit. Hajde Beqo, e ke këto zastava, me njerë piktu. Paj nashta nuk o bre bashkë mirë me hikë se gjima ka qitë këtu. Ej, unë po thomë me njerë me hikë. Kom bre me hik. Lamuri do po thoj me hik. Lamuri nuk do me prek. Si ta shqiptar s'ka zastava me hik menjer. Na regjenje. Ramadan, mos u gut. Se gjinë e trani, të shuhu ma vën, qa bo bohën. Sadik, rriti që atë se mirë je. Lamuri nuk bën më hik. Lamuri po hikët ose me zor, ose me qef. Ju e që besa për gjollë tam, kjo lamur më hik, ja. Këtë shmonë! Vërë sa dhe!